Rëndohet situata e dëborës në juglindje të vendit. Me rënd, kjo situat paraqitet në zonat malore, aty ku trashësia e dëborës shkon deri në 30 cm. Në një sit administrative, Vifkuqe Lekas, bëshkja e Korçës, po punohet për hapjen e rrugëve të gjitha fshatrave. Me rënduar duket situata në fshatrat e njësisë të bashkisë Pogradecit. Në qoftë se kalimi në një sit administrative Darda, Strebinje, Velçan bëhet vetëm me zinxhir, komunikimi me fshatrat e këtyre njësive është i pamundur për shkak se trashësia e dëborës ka shkuar në më shumë se 30 cm, bëjnë me di burime zyrtare pranë bashkisë. Gjithashtu në fshatrat e njësisë administrative, Trebinje Velçan, ka mungesë të energjisë elektrike. Grupet të OSHE po punojnë për rikthimin e energjisë elektrike. Problemet e energjisë elektrike në tensionin e ullit ka pasur për shkak të dëborës të shoqëruar me erë të fortë edhe në fshatrat të tjera, përfshi edhe ato të fushës së Korçës e Devollit. Situatë e rënduar paraqitet edhe në Devollin e Sipërm, si dhe në disa prinjësive administrative të Kolonjës, apo në fshatrat e njësisë Gore Moglic në bashkinë Maliq. Akset nacionale të juglindjes janë të kalueshëm pa problem. Edhe akset e rrugëve drejt fshatrave turistik të Dardës dhe Voskopojës janë gjithashtu të kalueshme.